Policia rrugore ka shtuar masat gjatë kësaj fundjave për të ndëshkuar drejtuesit e mjeteve që shkelin rregullat e qarkullimit dhe përbëjnë rrezik për aksidente. Gjatë kontrollave janë arrestuar 14 shofer, pasi u kapën në gjendje të derë ose pa leje në drejtimin. 71 persona janë gjobitur pasi kishin mjetet e tyre me xhama të zinj, ndërsa 147 të tjerë janë ndëshkuar me masa administrative, pasi u kapën duke përdorur celularin. 456 automjete janë gjobitur për shkak të parkimeve të gabuara, ndërsa 44 leje drejtimi janë bllokuar, pasi shoferët e kaluan limitin e shpejtësisë në akse të ndryshme.